Profesor, isha më ka dhënë për provim një nga sonatat e Beethoven. Ashtu? Cilën? Apasionata. E pas ka vështirë? Të them të drejtën e kam. Jo kështu, jo. Jo dëgjo edhe një. D'akord. Shumë bukur. Më do? S'më do. Të dua? S'më do. Të dua? S'më do. Të dua? S'më do. Të dua! Ja këtu. Edhe unë këtu. Edhe unë këtu. O, po, ma kalonë, ha? Kena? Ja, urdhëro këtu. Ha, urdhëro. Tu. Kemë vënd? E bëjmë apasionatën motivin tonë? E bëjmë. Unë do të vi për dritares edhe do të fishkullej. Dhe unë pastaj do të zbres. Kështu e ka më i grua. Të vjen frumëzimi në mes të natës e të ngrihesh nga shtrati. E, shumë. Kur i japin konkluzionet atat katerës, më djalë? Më duke se nesër. Studenti Artur Eufi. Mua më duket që Arturi nuk është më në atë gjendjen e më pashme. Është përpjekur ta gjejë vetën. Sigurisht, një gjë e veçantë nuk duket akoma tek ai, por lëvizje ka. Unë ndonjë lëvizje të madhe nuk ndiej. Kështu mendoj edhe unë. Unë mendoj se nuk duhet nxitohemi. Studenti është akoma në hapat e para. Kjo është e vërtetë. Hapat e para nuk janë gjithmonë sigurte. Në parim jam dakord me ju. Por këtu mungon volumi. Thellësia. Pastaj, nuk është materializuar si duhet. E drejt, volum mund mos ketë, por karakter ka. Tentativë për psikologji. Kështu që nuk mundaj dhe shposhtë. Jani, nuk e kuptoj pse i del kaq shumë krah këti studenti. Kjo kuptohet. Është detyra ime si pedagogu dhe sartë të rija për studentëve. I qofse këm gull, kjo do thotë se shoh diçka tek ai. Por nga ana tjetër them se ati i duhet punë. Shumë punë për ta shfaqur veten. Kështu që kemi të bëjmë me dy mendime të ndryshme. E vërteta është që tek Arturi shfaqen dobësi. Por kjo nuk do të thotë që ne të heqim dorë për ti. Kemi pasur dhe raste të tjera kur tek studentët janë zbuluar me vonesë aftësitë e tyre. Për shembull bujari. Po bujari. Por me punë dhe pasion,
Ka necur për para. Unë tani e një nga afer, Arturi, ne i nuk është pa të. Po mi më ku është këshu, pëse u bëjgjë dhe i diskutim për të? Po pikërish këtu që ndronë kondra dita dhe mështë. Êshtë vidi parë, nuk e njojnë. Êtë njët Arturi është pak vështirë. Sepse vërtet ai nuk është padhëna, po nga ana tjetër, më falçi po të flas kaq hapur. Shpreti janë vënë pikërisht këtë duhet. Nga ana tjetër veçoritë e tij nuk mund zbulohen aq lehtë. Se materializimi artistik në punët e tij disa herë është i rëndomt, pa emocione, me ngarkesa të tepërta. Do të thonë ai nuk është padhëna fare. Sigurisht, po ti ishe ndryshe unë do ta thosha. Shoku Demosthen, lexova materialin tuaj. Si do? Më pëlqeu shumë. Ka perspektivë. Faleminderit. Mirupafsh. Pa ai tani është një çast delikat, i duhet punë, shumë punë. Sepse siç ka thënë i madhi Leonardo, natyra është e të mirat vetëm me një çmim. Edhe ky çmim është puna. Bukur ka thënë. Por që Arturi të kuptoj rëndësinë e punës, duhet që edhe ti Demosthen të luash rolin tënd. Megjithëse unë e marr me mend tjetër për zën. Për fëmijën duhet kërkuar dhe duhet gjetur kohë gjithmonë sa do i zën që ti jesh. Po ne do të shihim në shtëpi gjithsesi tek Arturi e kemi. Për ne ishte fat i madh janë që Arturi u rregullon grupin tënd. Dy kafe. Faleminderit, si gjithmonë me humorin dramatikut. Oh, lëre, lëre, humori madh. Gjithë ditën, ku pa me ka pak, ku pa pa ka pak. Ma mori shpirtin kjo e thonë mja skenike. Po ti nga ke humbur o natyre qetë. Aha, s'ka më natyre qetë. Jam këtyre natyre qetësuar, më duhet punoj shumë. Mire keti, nënt pun dhe një talent, po pa mungesa. E di, po jam mungesa të arsyshme veç, e? Të arsyshme thua ti. Po kur nuk vjen këtu, dhe ma jo në bushet me pshertima. Filon e bjeshi. Hajt, mirupafshim. Mirupafshim. Tak ma bëhër i zemra, kur i ndje e vazën, erdhe birbir, dil nga na tjetër. Faleminderit, Dira. Na mbytën sinjalet sot. Kur Artur? Oh, Xhanasi. Mirë mbrëma, Xhanasi. Më heqin nga puna. Pse? Se është nevoja më për ty me thanë se që qëndron gjithë natën Arturi në institut. Ja dhe pak, Xhanasi, nuk do të qëndroj shumë. Puno, bjerë, puno. Vesh mas harro. Dritat, e? Mos ke merë akfare. Hak natën e një. Natën e mirë. Mare djallë me lërë, Sali. Ja dhe pak, mama. Mos luaj, të lutem. Vaj, kështu. Po erdi dreka, more Artur. Po kam një onë që jam kështuar këtu. Jam duke se erdi u tatë. Po t'i gjoj hapat. Dema dreka nuk është gati, nuk më lajë të pyrë, s'ka më shkoj. Shumë bukur. Vërë, vërë, vërë. Vërë, vërë, vërë. Bukur, bukur, vërdet. E, vaj grua, po që nësi kam qëpse të të ham dreken një orë më vonë. Po me ndoj njërë, që këna i si të madhe do të ndjesh ku nese për shëmbu, të shikosh me një ekspozit këtë vizatim me titullin Duar të nënës. E ka bërë bukur, vërdet? Bukur, e ka bërë. Më prit pas mësimit, e? Mirë. Po ju? Më falë një profesoresh. Kisha një porosi për mire. Ska gjë. Mirë, mirë. Vetëm kujdes me ngjyrën e fytyrës. E ketë zbet. Mos e përzije vetëm e të bardhë. Si duket? Kam frikë se duke u marrë vetëm me vizatimin, ke harruar raportin e ngjyrave. Nuk të del figura nga sfondi.
Mire ka guri, Artur. Asnjëherë nuk duhet harruar volumi, thellësia. Ma jep pak peneli? Po? T'ka ikur vizatimi i kraut? Nuk e shikon? Konstrukti të ndihet më mirë. Gjithashtu qafat vendoset drejt mbi shpatulla. Dakord? Në portret të ndihet optimizmi. Të ndihet tekstilistja. Ndryshe ke mund tjetë qëfar do. Violën duhet të vendosësht të plotë. Po, shikon? Nuk duhet të përzije shumë gjyra se dëmtoj njëra tjetërën. Gjithashtu nuk duhet punosh vetëm me të ftohta. Duhet balancuar, apo jo? E ftohta e vlerëson të ngrotën. Si të duket? Mos i harro këto që të thash. Të verdh ke? Kam. Prapa ndihmon profesori Arturin. Jo, goni. Është mirë të mos flasë shumë. Po, ja kështu vazhdo. Akoma më shumë mund të thellohet karakteri, sepse ti e ke dhënë atë. Tani duhet punuar që të fitojnë ndjeshmëri. Oh, pas keni mësim, më falni. Të fitoj emocion, të fitoj mendim. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, profesor. Çfarë kemi rënë tjetër? Histori e artit. E di që ka filluar të bëhet interesante kjo puna jote? E di, e di. Çfarë di bëj edhe ti? Nuk e pe. Ti nuk e pse të mërzitesh. Vetëm me punën tënde do t'i bindesh edhe të tjerët edhe veten. Që nge mërzitur? Po, edhe nga fjallë të shokve. Me pun do t'u ambyllë shgojnë të gjithve. Kështu thot dhe guri? Shumë mirë të thot. E di, guri ka gjithmonë të drejtë. Po pse nxehesh? Nxehem. Ndofta profesor Jani të ndihmon se ka shok baban. Unë nuk duhet bëjmë kopje ti. Po mua asherë më ndihmon profesor Esha. Ndryshe është në piano, ndryshe është edhe shngjyrë. E, kështu thua tani që je student, po kur të bëhesh piktor do ta kuptosh profesor Jani. Me gjithmonë deke? Pse mos e ke me gjithmonë? Po mirë, ti nuk i ke parë dashgarë vinet e mia? Po ti kujton se gjithë ata që janë piktorë sot nuk kanë zgaravitur kur kanë qenë sa ti? Nuk e di, doktor. Po ti ishe në inxhinieri do ishe shumë më mirë. Oh, na mërzite me këtë inxhinierin. Mua nuk më duket kaq e mirë. Piktor është bukur vërtet. Po a mund të bëhem vallë piktor? Këto janë shqetësimet e artistit. Pa to artisti nuk mund të mendohet kurrë. Po pse të tjerë nuk kanë shqetësime, ha? Kanë.
ecën puna? Ecën, ecën. Ajo është punë, një laps, një letë, një gomë. Provoj njerë, pastaj për... Hajde ngriu tani. Ja mbarova erdha. I mban mend skelmat e fillores? I mbaj, mbaj. Gjithmonë i urtë ke qenë. Edhe zanatin si mbas kokës e ke zgjedhur. E di si më than tek furra për ty? Alamet punë ka i shoku yt. Po unë kundërshtova sepse puna e artit më duket e vështirë. Edhe tek furrat vështirë ishte vetë. Atje mësohesh, po me atë zanatin tënd unë nuk mësohem dot kur. Artur, po t'kesh nevoj për mua më lejmëra, ha? Ditë në mirë. Miro pasim. Po ju, profesor. Kishim një mbledhje. Po ti vazhdo, vazhdo. Bushe me të bardot, ka nevoj për dritë. Shesa mirë tani? A, ja, tani e prishe. Pa dale pak. Më te për kujdes, Artur, kur punon. Duhet më shumë jetë, më shumë dritë. Duke parë tablon tënde që natyrisht nuk lëviz, ne duhet të ndihem mbresën e lëvizjes së gjërave, a kupton? Ma jep mua peneli? Përse të jap, profesor? Si përse? Do të më japësh sepse unë jam pedagoguit dhe kam për detyrë që të punoj me ty. Unë do të ndihmoj që të ecësh edhe ti bashkë me shokët. Po kjo nuk është ndihmë, profesor. Po? Po çfarë është? Ti bësh punën studentit. Jo, kjo është të bësh punën e pedagogut. Ta ndihmosh studentin që të ecë më tutje. Po ti këtë nuk e do. Dakor? Dinë mirë. Profesor, po unë vetë nuk mund të eci. Në qofë se unë nuk do të kisha besim forcat e tua, nuk do të merresha me ty. Nga ndihma ime ty nuk vjen asgjë e keqe. Di e mirë këtë. Thank you.
Fillove pra? Artur, mos kujto se ke bërë ndonjë zbulim. Kështu ndot me të gjithë. Ja mua ndonjëherë më duket sikur nuk do të bëhem kurrë pianist. Njëra mos më krahaso me veten. Unë e ndjej që jam i tepërt. Ka njerëz që e ndjejnë që nuk kanë prirje apo talente. Megjithatë vazhdojnë të shtyhen në rrjetin e përgjithshëm. Ata shkasin sipër inercisë drejt talentuarve. Rrin me ta, e heqin veten ta, shtiren. Unë këtë nuk e bëj dot. Asu nuk dua që ti të shtirësh. Po që kështu lëre institutin. Po edhe kjo nuk është e lehtë. Si do t'i them babait? Shokve si do t'u them? Pastaj edhe për ty më vjen keq. Një mirë talentuar dhe një Artur i paaftë që nuk shkojnë apo jo. Sipas te unë duhet prisja që ti të bëhesh një piktor, pastaj të dashuroje. Kurse unë të dua ty kështu siç je. Bravo. Faleminderit. Po tani të kaloj mërzitja? Më kaloj. Që tje, po ti si dukësh, me shkollën e me shëndetin si e mirë, ha? Mirë, mirë. Nuk dojsh nga le sonde? Jo, sonde dhe të vete nga motra male. Ne së mramë të t'jem këtu. O, kapedani të esës... Ore, demo, të rritë djali të demo. Të të rritë si kur e kanë marrë me avashlek, kurse ne jemi martuar të rritë fare. E, Arturi, kako, Arturi të ardhë. Dhe ati nuk i duron të martesat e shpejta. Ditët e rinisë janë në njëntare për artistin. Të lumët, mo demo, të lumët, i regulove fëmijtë për bukuri, një në pikturë, një në kantonë. Më nga indianë, më nga indianë ka që me talentë. Më nga indianë, të lumët, unë e talentët është e qëdiqme, si e lurje një mi ma i shkambit. Pa të të thomë dhe unë, mo, se kur ishte Artur i vogle, si kur sa thoshte në ato vizatime, apo duke rritur e duke arë talenti. A, mas në vele ti. Demo ka të drejt, i ka ndrejur mbi kokë fëmijëve. A, jo, nuk është ashtu, vllaj dashur. Që të dy i kemi ndajtur mbi kokë, apo jo? E, po s'ka se ti ndryshe. Kjo që na thashtë, po pse ne te këmët i kemi ndenjurë. Po thuaj që është dhurata në mes dhe pikë. Dale, dhurata, dhurata. Që dhurata, mëj? Dhurata, mo, pe natyre, talenti. Ja, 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 talenin e kam patrë vetë, ta. Ashtu është, ashtu është. Hajde, miru papshin. Hajde, mirar, që po dukuni, mos e lini me kanë. Po do t'vim, por mos arroni atë të shmëlesin. Mirar, po hajde, ne, ju pa kejnë. Hajde, natën e mirë, natën e mirë, natën e mirë, miru papshin. Më shpëtuj sa janë ku goce priva durëne, a sa man më duj, na ishti mos më duj, Baba. Sot bëra fjalë me profesor Jan. Profesor Janin? Pse? Unë kam hyrë gabimisht në institut. Pas ke rënë pesimizëm duke të më rëdjali. Ama si janë të këta artistë dhe grua. Shumë të ndihesh. Ashtu vërtet. Po pse ti ka shumë, e pas ke lëshuar vetën në rëdjali? Do të kujtoj një thënje. Natyra e shetë mirët vetë me një qmim birë. Dhe kjo qmim është punë. Ose arokte. Baba, thash një mendim që e kam bluar prej kosh. Shka një bluje, bluje prap. Bluje. Baba. Qar? Nuk kësi qëfar të bluesh me? Po atere cilët faktorët kanë shtyrë të kënë mendim? Vajtja në institutin ishte një gabim. Tërë jetën të të avuaj këtë gabim. Pas institutin do të hyjtë e këta njërës që numërohen më arsim të lartë. Por nuk janë as specialist, as intelektual. Unë do të stoj vetëm një shifër në listat e statistikave dhe as gjimë tepër. Baba, unë nuk duhet që të jem një shifër. Bukur, birim. Bukur. Nertila! Urna. Qko të tesh? Po përgati të më rënë. Qko pitë tesh? Dhe më thane me buke dhe ti me gurë, eh?
Unë i mendim, thash. Por jo të gjithin, ama. Ke arruar faktorët që kanë quar të këmendimi pa pjekur. Pse është mendimi pa pjekur? Kjo rrugë nuk është pia ti ku dua unë. Ashtu, e? U bërë kaq dhe njeri nuk ka folur kështu me mua. Nuk kanë folur asë vëndës ministra. Bile asë ministra s'kanë folur kështu me mua. Kuse ti pela ime u bërët më këtish fjallin me shifra, me numra, me rrugë nuk të shpira ti ku do e me qena do. Amande, më lërë këtë më betë, ka ditë mesë. Ashtë mesin atës pa bëjmë i gazi botës. Dë me thënë të lëmë, e? Mirë, po e lë. Natë në mirë. Kërë është problemi që morëm nga Felizi, moj grua. Kushe disën si e ka dhe i halë i që folë në të mënyrë, se këtë nuk fletë njëri ju. E di unë se që halë ka i. E i ka halë në kësaj. Një papuj. Halë fëtë. Halë ka mundë se e futën në institutin arteve me rekomandim. Ndërhyri për të një ministri e tërë, kurse i të shti po i e pshkelmi të gjithave. Pa më thuj, kujtë isha lutën në njëherë për gjera tila dhe të shti? Ka kujtë nuk isha lutën? Po të theme dhe ato që është evo. A i që në fillim nuk ka patur shumë qef të shkoj atje, po ti ngule kam. A, fillove dhe ti të shti. Ta kam dhënë dhe herë tjetën mos a krej pishtin djalit. E ti vetë se qëfar bëj. Do mos do të këmgule të vendet në institut në arteve. Se të mos bëjt edhe djali jo në artist. Të gjitha të mira do t'i ketë. Do t'ket qytetin. Do t'ket emrin. Do t'ket famën. E diti se kushe ka projektur 15 kaqin? Jo, nuk e di vërtet. As njeri nuk e di. Kurse punë në artistit e din dhe njohet gjithë. A në thuaj tashti? Ku ta qoje? Në një dek tjetër. Në një inxhinieri për shemb. Po, që ti përcasi shpirti me hekurat, me qimentun, me planin, u bë, su bë. Ne kam kaluar vetë në kurizin tim inxhinieri zbatues, dhe e di se çfarë do të them. Apo ke harruar? Jo, nuk e kam harruar. Ëh, jam të shokëve fillojmë punën në orën 7, kurse pikturi kur ta shikoj i të arsyeshme. Apo ta dëgoja në institutin bujqësor, ose në një dek tjetër që të përfundon te diku në një mësuesa ndër Averiu. Po atëre kam dhënë pension, kredia humbet, dhe ti e para do të lëshoje kaq kokrën e lotit kur të mos e kishe më djalin këtu në Tiranë. Mire. Të kërtoni? Mira do të ndeshë. A ti e ke, po vazhdojnë seansën e portretit. Ej, eri paku a numër 3 për nga një muaj. Merë, mira do. Dërgon Taker Izaj. Ç'është ky Taker Izaj që dërgon presëri me pakun? Është babai, po mban përmbiemër emrin e gjyshit. Lëri mbiemër aty, po na tregoi emrat që ka brenda. Se paku a dytë na kënaqi me Starkinga. Oh, biskota me qumësht. Ka menduar babai edhe për ne. Ty bluzën, ne biskota. Shikoni sa e bukur. Shumë e bukur, edhe çkoka shumë. Babai Arturit. Profesor janë ndeshë. Sot kemi servitë ushtarake dhe është vështirë për ta gjetur. Më falni të pjesë pak. O agron, në cilën tokë bën servitje profesor janë? Nuk është këtu. Ka shkuar në stadion për dekoret e manifestimit. Faleminderit, ditë e mirë. Ditë e mirë. Miranda Bregu, tu. Ariana Kraja, tu. Raimonda Kame, tu. Luisa Zoto. Për mua është e pavlerësuar. Prandaj mendova që më mirë se me ty s'kam me këtë bisedë tjetër këtë jetë. Po çështë vërtetë do të thënë me Arturin nuk po ecën. Por kjo nuk do thotë as pak që ai të lërë shkollën. Të thënë të drejtë mua s'mpëlqeu hiç sjellja e tij, po lëre thash. Është prej kundërshtetër. Po mirë, ti ke menduar të heqësh dorë prej tij? Të që për të ashtu do bëja. Po jeti në këtë mes. I folem rrëm drejtit. Rezile bëra. Me po siç duket i ka harruar të mira që ke bërë ti për të. Është moshë demonstrat. Romantizmi, influenca e shokëve të jesh i pari. Pastaj dikush tjetër mund të ashtyj. Do një më konkrete, Jani. Po ja, për shembull, Arturi ka një shoqe. Ajo vajza talentuar është. Kupto drejt, unë s'kam parë gjykime, po... Si të ta them, dhe mos tënë. E shikoj që takohet vazhdimisht me të. Unë nuk ta kam thënë se më ka ardhur zorë. Për si kështu, Jani? Si të mos më thuash mua këte? Po ti mësu që sot, dhe mos tënë. Nuk është një gjë e madhe. Ndoshta dhe gaboj, por... Të lutem, kupto drejtën. Mbas është ndonjë dëshirë, ndonjë qëllim, ndonjë ngulmim i vajzës. Kujt dihet? Kush mungon? Vetëm Arturi, profesor.
Nuk ta ka thënë ty? Jo. Ka shumë që ka ndodhur kjo? Po, ka ca, ka. Një, dy, tre ditë më duket para se të ktheheshit nga jashtë. Nuk jam i sigurt. Po ti e pranove në mësim? Ma falni, profesor, Ruanova se... Mësimi ka filluar, nuk e shikon? Din jashtë. Më shqeson më tepër se çdo gjë koha që arxon për të. Dhe sa influencon ajo tek Arturi? Mos është ajo e pianos? Pas ke dëgjuar? Diçka kam dëgjuar. Ajo është. Dashuria ose ndrejtë ose prish punë. Para sa jemi të papuqishëm. Jani tutem shumë flas me hapësi. Është bërë kjo vajzë pengesë për Arturin apo jo? Këtë nuk e di. Po si do më ngush? Po më them bisedoj një herë vetëm për vetëm me vajzën. Dhe më stan. Nuk duhet nxitoni. Jo, mërë Jani, jo, edhe unë nuk duhet të citohemi, për mua ka rëndësi Arturi, Jani. Ti e vetë baba edhe e kupton shumë se çdo të thotë kjo gjë për mua. Ashtu është. A, Jani, më dori nga mënje fare. Atë punë e vlajtën dhe biseduam, në fund gushit dalin e mërimit e reja. Të kam vënë sikletë? Na që fletë, mërë Jani. Ne po ndimojmë botën dhe pse të mos ndimojmë njëri tjetërin. Faleminderit. Miru pafshin. Miru pafshin, falen nga shpi. Faleminderit. Ju e njini muzikën, profesor? Dikur më pëlqente të bëhesha kompozitor. Vërtet? Po, apasionatën e kam patur të preferuar. Ashtu? Shumë bukur. Po pse latë muzikën? Rini njeriu jo gjithmonë e përcakton letësë me çfarë duhet merrt. Po vjen një kohë që njeriu e gjen rrugën e tij. Natyrisht. Nuk e gjenë si bëhet. Nuk e kuptoj, profesor. Par Arturin e kam fjallin. Ti nuk më merë për keq besë. Unë vi si pedagog e ti. Në ka njeri që mund të ndimoj atë e ti. Po si mund të ndimoj? E i tani ka umbër besimin të këvetja. Donë që të braktisë institutin. Ti duhet përpiqe që ja i të mos e bëj këtë gjë. Kjo varet nga Arturi. Me sa di unë, a i po përpiqe të gjej vete. Po pse duke lënë shkollën të gjej vete? Mira. Nga njërë njërë ju pa e kuptuar, më të dëmtoj dhe një tapët. Unë them se është më mirë të mendosh. Se gjendot? Diçka fshihet këtu. Loje të ditshme. Shumë e ngatruar që nga. Ke parë ti që a bisedë më shqetësoj? Në sa më the ti nuk ka asgjë për të shqetësuar. E kështu thua ti, po mua me zim zuri gjumi mbrëm. Jan ishtë pedagoguit, piktori mirë, dhe me që ka besim do të thotë se shë diçka të këti. Shë që fjale Janit e bërit sajnë. Po pse nuk është në gjendje të vlerësoj një student? Nuk e di.
Nuk më rëzitesh, besoj. Mira, se mos i thua është një bye-bye për mua, e? Do t'i them. Në gjithë më ndeke? Frika zak. Paneli dëmtohet gjatë transportit. Dëmtohet edhe kur vendosen në vepër. Kështu, kur thyhet dhëmbi, atë edhe fuga horizontale që krijohet midis dy paneleve nuk garanton izolim plot. Qartë, qartë. Po grupi i punës që po merret me studimin e këtij problemi, po shikon mundësinë e një variante të ri bashkimit të paneleve për ta izoluar ndërtesën nga lëkshtia. Keni ndonjë gjë tjetër? Shqetësim është edhe mendo tani. Para fabrikatet e kanë këtë rrezik. Po një nga mundësitë për ta eliminuar këtë është punimi i paneleve nga ana e jashtme me rifinitur. Te rifinitura e thyen monotonin. Kjo do të krijojë një kompozim më të pasur, më dinamik. Do ta lidh organikisht me terrenin. Vëllimet e tyre do t'i afrohen plastikës së ndërtesës me tull. Që si shtihet, po ka avantazhin të saj, më dha. Pastaj, fabrikati do të lënë një. Shoku të posten! Erda, erda. Në do me thëmë pasi ardhë t'jene. Po? Po pëse gjithmon në atë zusëm do t'me erishti? Po ba, pëse fyrë një vajzë ndërshë? Pa të mund se qështë e të përbën ti. Ruka që ri, të prishë që avenirin tëndë. E pëse të gjithë e këto? Pra zje, për një kapriqë, për një sedet të sëmur, i shtyrë nga... Pjesha në atë për të më mbojtur mua, se kërkon të bëhet ashtu si shmendon ti. Pjesha! Pjesha tash! Ajo po të shtyrë të lesh institutin, të djekë që jetën për një dashuri. A i shikon se sa punë, sa tjerës po shkejt me kërpë, po i pën kropën, e le kropën po najbën të gjithet. Sa i to të vdesh, ka i të gjërë, po në gjërë. A më të dhema, për kërkon të atë të zbanë kështu. Po ja, pra, i të pirë, kërkon të shinë në lëmë. Kush të tha që ajo po më shtyrë të lë institutin? Ska rëndësi se kush martot apo nuk martot. Rëndësi për ty ka studimi. Ti je nga ata që duhet punosh 10 herë më shumë sa tjerët. Kurse ty të shtëritur honda, nuk pranon as ndihmën e pedagogut. Po ti le ke zgjedhur për ndihmën ato një herë? Ato maksi fundit, ato çan ato. Jo, tutela jote më tregoi një rrugë. Un hyra atje dhe gabova. Tani tutelën dua që ta lë. Tutela. E të gjon moj. Tutela. Tash ta paskem suar edhe të arsyetosh, ë? Rruga, njohja vetvetes, njohja aftësisë, njohja paaftësisë. Ja do e mos nevoje vetë mbrojtje se shtyn që të kërkoj argumente edhe të kujton se umbrojt, të kujton se na imbushe mendjen. Mos arro dhe mos a i nuk është në fëmi. Po edhe qëfar, me ke nuk është në fëmi, ta lem të bëjsi të këtjef, të praktisi shkollën dhe të damasi bulevar dhe pash në pash. Këta nuk e the mas, sun as a i. Nuk e di, shtu të nesër i njëzë kur të pjose që pëndjali, nuk di se si ta justifikoj të ratë luftë madhe që bëra. Po le të vejnë një shkollë tjetër. Që fjallëkoje. Instituti nuk i lanë mes të rrugës. Po pse stua se kështu të përqeka ka edhe ty? Komplotiste. Po dëgjo këtu, ama. Nesër të mos kemi më fjalë, se e di unë të kjo kocë këtë do vini kitë përplasin e juve. Pra ndaj mbaj më në mirë se unë nesër nuk trokas më në përzyra dhe ministrira. Thuaj dhe ati i bukuroshit, kita di. Ose të bëjë kështu si e themun, ose të ndjeki pasat të mirën, se pas do të vinë të mirat. Nuk e dilet me të keq. Kam frikë se mos i ndodh ndonjë gjë e keqe djalit. O zemër pul. Në fillim unë isha me ty. Djali ka të dhënë në foshin. Dhe pse të gënjë edhe mua m'pëlqen që i të bëhesh artist. Mirë, po nuk qeka kështu. Ma unë e pranoj. Të gjithë gjeni nuk do të bëhen. Po këju një kërkon në mbaj dy kukuj në sketu dhe me grua. A pas ka vajtur dëmë për nuse? Dhe gjo se me kujtove. Të pysim njerë për atë vajzën e kujtësht. As duhet të di se e kujtësht. Mos e thujem zemër në djallit. Maj, ti kujtëm se do më te përse unë djallin. Po për matë ja ujë, po vëmë? Ka të ndezë? Ka të. Ka të mos duaj, po. Cigare nuk pesh mërzitjen. Apo... Mamaja.
Artur, ne ta duam të mirën, prandaj të flasi. E di, mama, e di. Në natë e si për njëri u edhe të pranë. Unë jam 20 vjeç, mama. Edhe silleni me mua si kur ti jem 10 vjet më i vogël. Në këtë shtëpi urdhon vetëm babai. Ne të tjerët nuk dim, ne të tjerët nuk duhet të flasim, ne të tjerët duhet të bindemi. Të bëjmë ashtu siç thot ai dhe të veprojmë siç mendon ai. Artur, pse nuk do të mbarosh këtë shkollë ti? Ka që pa zoti je? Po si do të pëlqejë ti, mama? Të mbaroj këtë shkollë dhe të jem në fund shokëve apo të vazhdoj një shkollë tjetër dhe të jem si shokët? Mish, ku të bëhet më mirë për ty, Obi? Guri do të vish? Jo, ikti, unë do të rej akoma. Natën e mirë. Natën e mirë. Deri këtu mirë ke ecur. Tani në këtë gamë gjyrash mbajt, dakord? Mirë. Na falni profesor, mund të largohemi se na mbyllet menza. Po si, po si, ikni. Natën e mirë. Natën e mirë, profesor. Natën e mirë. Ty Guri, nuk të mbyllet menza? Jo, profesor, sonde do të hajasht. Si ju duket? Po? Interesante, Guri, mjaft interesante. Në mos gaboj, kjo është ajo çapkënia e muzikës, ë? Po, mirë është. Është shoqja ime dhe Arturit. Të lumt, Guri. Ndryshe nga çështjet kjo vajzë këtu është dhënë më me dinjitet. Më me thellësi, mendim, Këto cilësira ajo e ka vërtet, profesor. Po ta njihni të mirë do të bindeshit për këtë. Vërtet? Po. Mbas. Nuk e njoh. Vazhdo, vazhdo. Mirëmbrëma. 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 Çe ke dëshuar sot e profesor? Po, po ti. Takoj sik mirën. A nuk e ke tek piano? Është lart studio, po zon për Gurin. Dgjoj Artur. U thuaj të mos arrin më tepër, se nuk është mirë. Artur, pse u vonove? Ka mungesa që nuk vjen re. Ja një aforizëm që duhet mbajtur mend. Hajde, hajde. Pa u morë, po më duke sonde. Mire, mos lëviz. Më shiko pak mua? Mira, lëvizë pa kapelet. Edhe pak, se të bje ke i trita. U mërzit, Artur? E lashtën, e lashtën.
Ha, mira, si të duket vetja? Pse kjo jam unë? Pyet Arturin. A i të njek mirë në je, po si ti? Njëllojet janë relative. Kjo pun thot se gurit një si duhet. Po nuk im buqet me në kse, sa heri kam thënë. Hajde, do ikim tani? Shkoni, shkoni. Unë do të punoj dhe ca. Kjo nuk ka kuptim. Dhe vjen keq. Ti e di se ç'është frymëzimi. Ja që mua tani më erdhi frymëzimi. Pas e bëhem edhe unë artist. Po ti erdhe për të punuar apo për të më marrë mua? Për të të marrë ty. Po ja, ke gurin. Njësoj jemi. Mirë atëherë. Po e përcjell unë mirë. Ka punuar guri. Jam portretet bukra, mua më pëlqejnë. Ty si duken? Guri ishte talentuar. Kështu thonë. Portretin ti me kap më njerë, sikur ta ketë mësuar për mëndës. Qenë mërëmja sonde? Të mos me këto karikatura, të shumë bukur. Ti the Macronit të bëjit? Po si, jam dhe akord. Sa mirë i ka kapur tipet, interesantë? Ashtu është, edhe mua më përqenë shumë. Shiko, shiko. Adjo ta sjera këtu. Sto dhe pasenove? Kur do të jem? Kur t'ja provimi. S'kam të shve... Mirë. Agon, Burda. Du.
Ose prish më rregullën, merr. Faleminderit. Artur, pse u largove nga mbrëmja? Sepse më dha një letër. Po që është për ty. Dy shok, atëre qem, të dashuronim ty, s'do mend që njëri ndoje, dhe s'mund të doje dy. Kush ta dha këtë? Nuk e di. Kësa i thon ti fryshdiarit kot? Të zjarin dhe zeti. Artur, si flet kështu? Thuaj ti si duhet flas, apo e dashur mira, kështu? Por në qofë se ti kërkon të më gënjesh mua, nuk duhet të gënje vetën. Ndo është edhe u mërzite. Një vajzë talentuar nuk ka si të dashuroj një djalë pa talentuar. Prandaj dhe zgjodh e gurin. Unë nuk kam se ç'të zgjedh. Pa tjetër që atë do të zgjidhje, sepse ai ishte talentuar. Edhe unë besoja. Besoja edhe tek e dashura, besoja edhe tek shoku. Por unë budalla nuk jam. Edhe nuk lejoj që të tjerët të luajnë mbarpa krave të mi. Po gjithë kjo ka ndodhur krejt ndryshe nga sa po i tregon ti. Kjo pak rëndësika. Unë thash kryesoren. Artur, vërtet flet kështu? Akoma s'e ke kuptuar se po flas me të vërtet? Si kur the pak më parë se të kam gënyuar. Po e thash. Për sa ko besoje ti tek unë, besoja edhe unë tek ti. Po të betojmë që nuk të kam gënyuar asnjëherë. Si? As edhe njëherë po të them. Po fjalët e përhapura. Ato janë shpifje. Ti dikush të gënjen. Nuk ma merrte mendja të besoje kaq lehtë. Ndoshta ti kërkon shkak. Nuk e thash këtë. Po këtu nuk ka asnjë të fshehtë. Guri i shoku i ta e kish nevojë për model, unë ndihmova ti këtë e di, kjo është e gjitha. Nuk është puna te Guri. Po ku është atëherë? Ti më fyen kështu. Ti m'akuzon për gjërat cilat jo vetëm që si kam bërë pas, që kam pasur ndërmend t'i bëj. Ty të duket se ato që shkruajnë të tjerët në copa letrash janë gjithçka. Po unë po të them se gurin e kam paq shok sa dhe ti. Thank you.
Koncert për flaut. Luan studentja Evis Mali. Mira, mbas Evisit e ke radhën ti. E di, e di. Harove partet. T'ka filluar emocioni, më duket. Ela, mi lidh pak flok. Ti e ke radhën tash? Po. Sukses. Piano numër 23, apasionata, Luan studentja Mira Doko. Mira, suksese, futu. Nuk munde. Qfar ke? Nuk e di, nuk e ndje veten mirë. Pse s'po vjen? Shturp, qfar ka ndodhur? Mira, nuk do që t'ja provimin. Mira, mbaje veten. Ti e goxha vajz. Mua kur nuk më ka rastisur t'kem një studente kaq të talentuar si ti. Ti sot do t'ja pësh provimi jo vetëm për vete, por edhe për mua. Hajt, do t'përqafoj t'ashi. Më falë, profesores, për nuk mundem. Çfarë të bëj, profesoresh? Të lajmërojt studenti tjetër. Rjedhin o mëngjezet, rjedhin si ujvara, ja këtu mes njerëzve, jeta jonë e dhapat. Hydhe unë mes tyre, shto një fjallë, një këngë, kjo është këngë jetës. Ja, kurdo. Dhe mështë... A, janë i ti e, të njohë nga zeri, ha? Për shkëndonë, vajza, ore, janë i. Mërësi ndodhe që nuk edha provimin e studentja e institutit tue që e mani për të talentuar. Influencojnë shumë faktor. Kuptoj, sidomos kur faktorët përparojnë. Dihet e karturi? Nuk kretë fare, janë i. Gjusëm njate, gjusëm vrerë, po si kur ka filluar këthesa. Po zdo mëndë që do të kthej, nuk ka asnjë arsye për ta lënë shkollën. Edhe si kur Arturit mos bëhet një piktor i mirë, prapa idealizuar është. Edhe ka të gjitha mundësitë për të bërë një kritik shumë i mirë. Sonde nga shtëpia do t'jeni? Po pse? Themi të vim anë nga ju. Mbeti flutura duke më thënë, vemi një vizitë tek Demosteni se u turpëruan fare. Ai faleminderit shumë. Urdhëroni, po ju presim. Miradoko ndeshe, e mba bajsat. Miradoko? Po. Ta njitha. Si e një mirë? Mirë falem derit, ju dhe mirë? Mirë falem derit, u shqetsuat. Sigurisht. Mirë atere, shkojmë lartë bisedojmë. Dara mirë që ta kolla mësusen të ndë. Më qetësoj. Si të mos japës pravimin ti? E të gjove si tha profesoresha?
Te kisha të gjitha vajzat si mirë. Po unë të thash, baba, nuk e di si ndodhi. Një shkak e ka? Provimi ishte i vështirë. Unë pata emocion, pastaj nuk isha mirë. Nuk duhet ta lëshoj vetën njëri kështu. E kush na vajti mendje? Mamaja u bë shumë merak. I këta shiko që ka ndodhur vajzës. Më falë, baba. Si duke, një atë pa? E, Artur, pas ke gjithë më dhe të mirë, e? Jam më të mirë se ty, ja. Artur, më vjen keqë si lështë. Kujtoja se ti të pak të më njëmë. Nga njërë njërë ju nuk një vetën, jo më shokën. Se unë përpikim të njërë edhe vetën edhe shokën. Shokën nuk dy një. O ti e beson gjithë të njërë? Se? Shka këtu për të mos besuar? Ka njërë si përfitojnë nga gruaja e fejuar, apo e dashura i shokën? A ti kujton zombi pjesë në këta njërës? E gjërët, unë s'para zë shokë. Edhe më dhëmë shumë kur ju mbasët. Qëtë mos e mbasë shokën duhet arruar shëtë. Që po thu? Nuk e kupton që kjo është një histori që duhet dikujt për ta shfrytzuar dhe prandaj u sajua? Këto që thua ti nuk janë argumente. Po ti që argumente ke që më akuzon mu? Ta akuzoj sepse unë erdha vetë atë natë në institut. Edhe nuk e gjeta mirë në dhomën e pianos, por në studio. Po, e gjeta, nuk e mohoj. Po sa herë të tjera ka ardhur mirë në studio? Pse flet mërzitë? Para se të vijë dietu ishte i liri, mond, agron, ishte edhe profesor jam. E di? E pastaj ata ikën apo jo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes o njerëz që thellin gjyros kuqe. Mirëmëngjes o Beaxhi. Dëgjoj këtu. Përdo. Një fjalë urt na mëson se kur zihen elefantët, shkelet bari. E mësove? E mësove thuaj. Lilo shkemi. Hiç. U. Liza prit pak. E gjen dot me cilin sy ka studiu Lilo mbrëm? Me të Martin apo me djathtin, ë? Eh? Më duket se me të djathtin. Ah, jo, me të Martin. Mirëmëngjes. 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 Këndoj vretje? Jo, nuk kam. Pastaj s'të kesh kur puno me i model si mira. E grëm? Urdhëra. Ky është vëllë gjithë për shtatët. Ashtu? Të kam ndjekur gjithë thonë ditë dhe kam suar gjithë shka që ke bërti. Edhe i gjithë shok i mirë. Mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Në vënd në kohë qërë janë kohën qëtë. Që të thushmet? Desha të them se Arturi duhet qatë jeti. A grëm? Urdhëra. Ty kush të puri gjukatës? As kush. E di që ka rëdhë dhe i mirës? E di, pastaj? Pastaj sikur katedrat këtë mendimin tënd, atëherë mirën duhet ta përjashton nga instituti. Po kjo nuk është mendimi. Këto fjalë qarkullojnë gjithë institutin. Ne po që të bëhet çorba duhet që dikush ta trazoj. Ashtu? Po. Pa sikur ti je ti që ke trazuar. Ç'bëni? Ishim martuar. Vuri me atë. Vuri, vuri, vuri. A ke dhënë mi çfarë? Profesor, mos. Çfarë bëhet këtu? Çfarë bëhet më? Torp të keni. Kujdesari i kursit, çfar ka ndodhur? Po ja, profesor, agroni e ngacmoj gurin për mirën. Shumë keq. Po mirë dhe për këtë ju duhet zini si rrugaç, ha guri? E keq është, profesor, se fjata agronit të tjere të shfrytëzojnë për qëllimet e tyre. E ku shën këta? Ata që duhet me do mos qarturit mos largohet nga instituti. Po? Shën këta, ha mëndi? Atëherën duhet eshtë, qarturit besoj dhe të tjere të marrë për fakt të kryer. Jo, ti mund mos eshtësh. Por mundo të mos ta thuash çudira. Unë them të vërtetën. Arturi është djali i shokut të Mosten. Shoku i Mosten kërkon që Arturi të bëhet patjetër piktor. Por ai nuk mund të bëhet piktor. Këtë e ka kuptuar vetë Arturi. E kanë kuptuar shokët, e kuptoi edhe unë. Kush e ti që merr përsipër të bësh vlerësime? Ti je student për vete dhe ke për detyrë të punosh, të mësosh, të ulësh kokën. Edhe jo të ngrihesh tonë emër shokëve të bësh deklarata se Arturi na qen që është i patalentuar dhe se ti je injeni. Ju ndihmoni atë se baban e ti ju e keni shok. Unë të gjithë i kam ndihmuar guri. Edhe ty të kam ndihmuar. Të kam mësuar se si të hedhësh ngjyrën.
Unë për këtë paguam, kjo është detyrime. E di, po për ju ka patu më të përëndësi Arturi. A i të mos largohet nga institutit, duhet të shpëtojmë Arturin. Edhe u gjithë shkaku që pas katë rondet, Mirë, ajo i ka fajet. Dhe usa ju e historie ime me Mirën. Për hirë të Arturi duhet të sakrifikohi Mirë. Për hirë të ti, mund të sakrifikohi edhe Guri. Qartë, sot nuk do bëjmë mësim. Mendoj që për Gurin të mbahet qëndrim. E dinin kishte që edhe nuk e dinin. E, po tani gjithë institutin e mësoj të vërtetë. Po, dhe profesori Jani nuk mund të qëndronte më këtu, mirë ja bën. Shumë mirë ja bën, një profesor i mirë nuk do të vepronte si Jani. Ai dëgjua se kanë kuptuar. Mirë, mirë monda, po ama Gori bëri një diskutim. Falere Gori, ai ishte. Ela, mirë ndesha. Nuk është këtu. Ti them ndonjë gjë kur të kthehet. I thua që e pres në orën 7. Në ç'vend? Përpara radios. Mirë, unë do t'i them, po nuk e di në do të vi apo jo. Asaj ka ardhur babai dhe si dihet mund të qëndroj dhe me të. E di që i ka ardhur babai. Ti thua që të kërkoj Arturin. Mirë. Mirë, i them unë. Mos u bëj me rat fare. Prit. Urdhro. I thuaj re këtë, nëse nuk vjen sot, e pres nesër në të njëjtën orë. Dëgjova që Mira ka dalë. Ka lënë ai porosi për mua? Jo, nuk ka dalë. Je sigurt? Pak më parë isha në dhomën e saj. Po shkoj ta lajmëroj. Nuk është këtu. Ti them ndonjë gjë kur të kthehet. I thua që e pres në orën 7. Në ç'vend? Përpara radios. Mirë, unë do t'i them, po nuk e di në do t'vi apo jo. Asaj ka ardhur babai dhe si dihet mund të qëndroj dhe me të. Tani po vjen. Faleminderit. Dije baba se ti thash të gjitha. Nuk ta thash të vërtetën që në fillim sepse më vinte turp. Kam frikë se mos kërën në shoqëri të keqa. Po të thash, baba, janë vetëm fjalë, vetëm shpifje. Si quhet ai djali? Guri. Ai tjetri? Artur. Artur kush? Reufi. Tirana është e madhe, nuk njihen gjithë njerëzit. Po ky emër më duket si nga anët tona. Nga anët tona janë, po kanë ardhur në Tiranë pas çlirimit. Babai punon ministri. Demosthene quajnë.
Si? Demosten. Po mirë, je e bindur se da i ka gisht në këtë punë? Po. E kam parasysh e një mirat problem. Ne kemi mbetur pa punë. E di. Do merrem vetë me këtë çështje dhe do ta zgjidhem. Mirë. Dakord? Dakord. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Kisha një punë me ju, mundet? Po, urdëroni. Çfarë kishit? Vë bashkë që ti e take. Unë jam. Ti Demosteni? Demosteni jam. Pse, ka shumë ka ndryshuar fizionomia jo take? Ti ka ndryshuar Demosteni shumë? Shumë të ka ndryshuar. Take! Hajde Demosteni, hajde. Slash njeri pa takuar vetëm se me ty rale për malë. U bën gjitha të vite. Po që kemi o take? Po që kemi? Halë kemi, punë kemi. E po, pa punë dhe pa halë, nuk ka njeri take. Mërzite sa të marrë diçka dhe pas taj dalim bashkë. Të presë. Ama, trimi malë ke qenë gjatë lutës o take. Trima kemi qenë gjithë. Kemi qenë, po ti ne i kaloj e të gjithëve o take. Gjithmonë të qeshur të majmëndë. Të kujtohet spitali partizan, fatjetër të kujtohet. Mos të kanë zhjenë një halë? Halë e fëmive, Demosten. Kur janë fëmija të vegjil, të zgjër nga gjumi. Po kur itën, të lanë pa gjumë. Ok, o është e vërtet. Po qalë të kanë fëmijit? Në një shoke kemi edhe mund të zgjidim. Qalë ke? Atë vajzën e vogël, ma kanë zatruar. Si të kanë katëruar? Mira ma qëvejnë vajzën, në institutin e arteve është. Hajde, ordemo, hajde. Rruga e ngushtë, sa do të rrotullohet, prapë në rrugën e madhe të zirë. Te ishim të thirën, po ti nuk na dëgjove. Artur, lidhe se unë shumë mirë. Të ta lidhi, Gjaxhi? Ashtu, sa gocë mirë, je. Demo, që ke kështu ti? Asgjë. Më thuaj të drejtë. Të kujtohet që të kam folur për një spital partizan gjatë kohës luftës. Po, ti ishe plagosën nga një prerë dhe ishe shtruar atje. Po, nuk isha vetëm. Ishe bashkë me atë që u plagose, bile me ke thënë dhe embri, po tani nuk kujtohet. Ta ke rizaj. Edhe? E takova di. Pse nuk eftove në shpi? Do të asajon, do një shpi të shpi? Nuk mund të eftoja do të. Pse? Më vind të turpë. Unë të shabrava atë. Nuk po të kujtoj. A i është babaj mirës.
jap gjatë një mandarin? Ha? Të pëlqen? Faleminderit. Ku jeti gjatë? Në kopësht? Po, do të gjatë. Unë jam në shkollë. Çfarë do bësh? Do të bëjmë inxhinier. Thank you.